Kam njoft nga 2 spion 1200 lekësh që bëshin namin të shas spionat. Kupton? Kjo është pak a shumë mjedisi që jemi rritë edhe kemi arë në këtë histori. Dhe këto spionat nuk është punë. Spion leku, jam dakord, është si term që e përdorim për, në mënyrë pejorative, është përdoret me qëllim për të ndikuar të ky lloj perceptimi njerëzve. Të ky lloj, pra që njerëzit kanë duket sikur janë në konsensus. Në fakt, po të çosh tyre njerëzve në një dosje dhe të thosh, shiko, shoku, se gjyshi jot nuk ka qenë kështu si është. Jo, thotë, kthehet te kuqja direkt. Nuk ka, pra duke mos pasi informacion. Patjetër. Si, nuk i bie që pastaj me këtë shifër i bie që 7% që kanë spiunë, që s'duan të hapen, e kuptoj, por nuk shkon edhe kjo. Por ka një problem shumë të madh në matjen e asaj që është e vërteta. Sigurisht do ta respektojmë.